Data 5 shtator 2024 është 8 vjetori i shëjtrimit të shën nën Terezës dhe kalimi i saj në Anshim. Kjo datë është shumë e rëndësishme për kombin shqiptar, sepse nën Tereza përben një nga figurat më madhështore që kanë nxjerrë kombi shqiptar në gjithë historinë e krijimit të tij. Në këtë datë të shënuar, kemi filluar me hap ekspozit me librat e nën Terezës në Tiranë dhe sot e ka radhën qyteti i bukur, i gjuhës shqipe, i kulturës, i shkollës normale, qyteti i Elbasanit. Në Elbasan ishte ftuar nga drejtoria kulturore e bashkisë dhe nga biblioteka e qytetit Elbasanit. Me këtë rast kemi hap një ekspozit me librat e nën Terezës, që në total janë mbi 70 libra që kushtohen nën Terezës, në autor shqiptar dhe të huaj. Dy nga autorët më të rëndësishëm nën Terezës është biografi i nën Terezës Don Lush Gjergji, i cili ka botuar 20 libra me nën Terezën. Autori i dytë i rëndësishëm është profesor doktor Anton Nik Berisha, që ka botuar dhe këtu rreth 18 libra për nën Terezën. Përsëri dhe autor tjerë shqiptar i kanë dhënë rëndësi shumë të madhe figurës nën Tereza. Unë si autor i nën Terezës me këtë rast kam nxjerrë ribotim librin Shën nën Tereza në pullat shqiptare, që përmban të gjithë koleksionin tim me pulla postare, me FDC, kushtuar kësaj figure madhështore të kombit ton. Kur datojnë këto pulla? Këto pulla datojnë në vitin 1992 deri në vitin 2023. Koleksioni po don t'ja vjet t'ju prezantoj? Do ta shohim. Po do shihni aty. Me këtë rast menduam që të bashkojmë edhe librat edhe pullat postare në një ekspozitë. Unë kam 30 vjetë që koleksionoj pullat postare dhe librat për nën Terezën dhe Skënderbeu. Gjithashtu kam një fond shumë pasur me libra kushtuar Skënderbeu, mbi 300 libra të autorve shqiptar. Pse është kaq e rëndësishme që brezi i ri të njihet me punën e nën Terezës, me kontributin e saj të çmuar? Nën Tereza është një figurë shumë e ndritur e kombit ton. Unë po ju them vetëm një fakt. Bill Clintoni në librin e tij thekson: kur njofa nën Terezën, njofa kombin shqiptar. Ajo më bëni që të ndërhyjë në Kosovë për çlirimin e Kosovës. Dhe tani thotë jam i mrekulluar që çova në vend amanetin e nën Terezës. Një figurë pa të rëndësishme ju keni për koleksionin e Skënderbeu me nën Terezën. Po, të dy. Për fajson shqiptare. Ne kemi dy figura shumë të rëndësishme si kombë. Skënderbeu është një figurë shumë madhështore, që në çdo qytet evropian, edhe në Amerikë, në Australi, ka monumente për Skënderbeun, por ka dhe mbi 1000 libra shkruar për Skënderbeun, e kupto? Unë në vitin 2023 kam botuar një bibliografi të autorëve shqiptarë mbi Skënderbeun. Në këtë bibliografi përmbledhen mbi 500 autorë shqiptarë që kanë shkruar libra për Skënderbeun dhe jam duke plotësuar dhe rrit numrin e tyre. Prandaj, të dy figura madhështore, Skënderbeun dhe nën Terezën, duhet i ruajmë, ti studioj brezi i ri, sidomos librat, edhe ti vej në veprim gjatë jetës ti për ndërtimin e kombit ton. Faleminderit për mbetja. Keni pyetje apo? Nën Tereza një figurë që shkon për te shpresë. Kështu, unë së pari falendroj mediat, po falendroj edhe zotin Hysen Dizdari, i cili u bë edhe shkak që unë të vi këtu të marr pjesë. Përndryshe vi nga Universiteti Nën Tereza, që pikërisht të përgjigjem në pyetjen tuaj se emri Nën Tereza mban edhe emrin e universitetit tonë në Shkup, është universitet i ri 7 vjet që kemi hapur. Dhe në anën tjetër, unë jam autor edhe një libri nga fushë e filatelisë, midis tjerave se jam gjuhëtar, Nën Tereza në filatelin botërore, që është ekspozuar këtu,
Dhe vërtet që përgjigjem në pyetjen edhe një herë, figura e Nën Terezës pra është emituar në 120 shtete botërore me dikun të rreth 3500 pulla postare, që nuk besoj se ndonjë figurë tjetër mund të jetë përfshirë në kaç nivel të gjerë. Dhe pikërisht edhe këtu ekspozita e filatelistit Dizdari paraqet një pjesë të figurës në pullat postare të Shqipërisë, por mos harojmë se Maqedoni është numri më i madh i emitimit të pullave postare. Po ashtu edhe Kosova ka diçka, pra unë i posedoj ato pulla postare dhe vërtet bëhet fjalë për një figurë të çmuar, po ashtu edhe libra të tjera të cilat janë këtu të ekspozuara, dhe ky është shkaku im që të vi të marr pjesë në këtë ekspozitë. Vota ka qenë vazhdon të jetë në rajon të caktuar ende e trazuar. A ka nevojë për figura të tilla me kaq kontribut të madh humanitar si në Terezë? Po mundoj se porosia e Nën Terezës është universale, është globale, pikërisht për paqen, për kujdesin ndaj të vobektëve, ndaj fëmijëve, për lirinë e kështu me radhë, dhe ne e dimë edhe çfarë vlere ka Nën Tereza, sidomos me çmimin Nobel dhe dikunt edhe 10 çmime tjera ndërkombëtare, të cilët zorse arrin ndonjë figurë tjetër. Ajo do të thotë se vërtet puna, përkushtimi dhe porosi që i ka lënë Nën Tereza, unë mendoj se janë shumë të dobishme për botën nëse i përkushtohen dhe i përmbahen misionit të saj. Faleminderit. Lidhur me gjuhën zyrtare në Maqedoni, gjuhën shqipe, unë mendoj se kohëve të fundit ka disa iniciativa të shoqatave dhe partive për të rishikuar te kushtetuta, te gjykata kushtetuese, dhe unë mendoj se këto iniciativa gjykata kushtetuese do të përgjigjet negativisht, sepse ajo që është arritur deri tani nuk besoj se të kthehet mbas. E dyta, edhe në librat e mia, edhe në paraqitjet e mia, unë mendoj se gjuha shqipe do të zgjidhet përfundimisht atëherë kur do të hyjë në kushtetut së bashku me gjuhën maqedonase. Pra, me një fjalë duhet të hiqet 20% shi që është sot. Jo të tërhiqen disa nene të cilët nuk i plotësojnë, por unë mendoj se gjuha shqipe ka nevojë për avancim më tutje, dhe unë besoj se partitë politike do të jenë të kujdesshme, mendoj se do kenë një vizion për të ardhmen e Maqedonisë, dhe gjithsesi gjuha shqipe duhet ta gjejë atë që e meriton, pra si gjuhë zyrtare me status ekskluziv pra në Maqedoni. Faleminderit. Një përshëndetje për juve të gjithë edhe për ftesën që kemi marrë këtu. Jemi të mirë njohese për qytetarisë Elbasanit, për gjithçka që kanë përgatitur sot për neve, edhe për të gjithë njerëzit. Dëshirojmë të themi që sekreti Nën Terezës, kur ajo vetë ishte pyetur çfarë është sekreti i saj e lumturisë dhe bushqeshjes, ka thënë është lutja. Është lutja. Kështu që tani, kur Nën Tereza është afër Zotit, edhe neve duke lutur Zotit, ose duke u lutur edhe Nën Terezës për dëshirat tona, për nevojet tona, ka shumë rëndësi në vend të lumtur. Por, Nën Tereza në ka mësuar që aty ku është njerëzimi, aty është dhimbja. Ku është dhimbja, aty është Zotit. Kështu që neve, si më të edhe Nën Terezës, im duke përpichur, duke vazhduar këtë veprimtarinë e saj, duke përpichur me qenë pranë njerëzit që janë dhimbje, që janë vuajtje, që kanë një sprovë, që kanë mërzitje. E kjo është misioni që dëshirojmë të plotësojmë, sa më mirë, me lutjet tona, me veprimet tona. Kështu që juve ju urojmë, mendimet të mira, dëshiret të mira, edhe veprimet të mira. Faleminderit.
Non te